Presidenti i vendit Ilir Meta nga katedrali Arringjallia e Krishtit ka uruar të gjithë besimtarët ortodoks. Ai është shprehur se Pashkët janë shpresë për një të ardhme më të mirë, si dhe janë simboli luftës mbi të keqen. Nga katedralja Ngjallja e Krishtit në Tiranë, Presidenti i Republikës Ilir Meta ka uruar sërish besimtarët ortodoks për Pashkët. Në urimin për besimtarët, krehu i shtetit në mënyrë indirekte kishte edhe një mesazh për politikën, për reflektimin dhe bashkëpunimin për të mirën e përbashkët. Një ditë e jashtëzakonshme, jo vetëm për besimtarët ortodoks, por për gjithë shqiptarët, është një ditë e demonstrimit kundër dëshpërimit dhe federalitetit dhe shpresës dhe entuziazmit për një të ardhme më të mirë, pasi është një ditë e triumfit të jetës mbi vdekjen, të smirës mbi të keqen, të shpresës mbi frikën dhe mbi pasigurinë, dhe është një ditë e bindur që na bashkon të gjithë dhe që na ndihmon të reflektojmë për më shumë bashkëpunim edhe harmoni për të mirën e përbashkët. Faleminderit. Meta apeloi edhe dje për dialog, kur u shpreh se me besimin në Zot edhe me dialog e vllazërim, shoqëria jonë duhet të tejkalojë çdo sfidë, pavarësisht sakrificave, për të ecur e sigurt drejt së ardhmes më të mirë në familjen europiane.